Mas thuj ma kush erdi nga bota tjetër se po është njëri i turpshëm. Po thuj jer kush më dha dritë në syve. Mos më thuj Moza ka bota tjetër edhe mos më bësh ironik, po thuj jer kush më dha mundësi të thith oksigjenin. Që i hedh Zoti falas me miliarda tonelada oksigjen që ne thithim dhe të jetojmë kaq mirë. Merë vesh jer kush dha duart e këmbët mos më bën filozofi dhe bindu jer kush ti dha 100 miliardë çeliza që i ken trupin ton. Pastaj hajde fol me ne. Ti si e kur gjo? I infarkt me të ndodh. Ke nevojë të të mbaj xhamatin me të çu në urgjencë. La ulani me tu rabbi. Mos më kishte pa i madhi Zot than xhenet me mirësitë e tij do kisha qenë zjarr me ty. Dhe ne themi mos na kishte pa i madhi Zot dhe inshallah na shikon deri në çast në fundit na çon xhenet. Amin ya rabbel alamin.